Poichim na palestra. Kam qenë shumë konsistente. Këto djavët e para. Së di pastaj. Por që para se të shkojnë palestrën do marrë dhe një kafe. Se s'kam pirë kafe sot fare. Kështu që duhet. Është shumë vap. O zotë, shumë vap. Palestras njës, kjo është gjëndja reale. Kështu pa filtra, pa gjëra. Dhe të një vajzë të vjesht që shkom palestrë që vi shpi dhe bëjdushin. Sepse nuk e di pse, por unë nuk shumë bezita bëjdushin të palestra. Duke që e kam dhe afer që shkoj dhe vinë këm. Ako ma më mirë. Gjithë se temë nuk kam shumë kohë, du bëj një dush shpejt e shpejt. Sëse duhet bëjmë i gati për punë. Sa pa bëra dushin, në vesha për punë edhe... Dhe shikaj pak të bluzja ime, sepse duket shumë mrapsh, pash redon. I'm literally just a girl. I'm literally just a girl.
Këtë bluzën e kam bler të Shane dhe unë kam bërë një gabim. Bërë një prosit të Shane më ka ardhë dhe nuk kam bërë video. Sepse kjo video i ku nuk u bë, sepse kur erdhi porosia, unë isha akoma që nuk kisha vënë telefon, nuk bëja video dhe u mora me atë pjesën. Dhe normalisht unë i hapa, i lava, i vesha, dhe tash më duket sikur nuk kam kuptim që ti bëj video. Kështu që po ju tregoj ndonjë gjë kështu, nëse del ndonjë video. Fjalë bleva disa bluza, një cover telefoni, bleva edhe një kështu një zbuzë si quhet ato që mbajnë kështu bexhat e punës, është shumë e lezetshme, ato do ju tregoj. Ata shumë bukur. Tani është jashtëzakoni shumë vrap dhe unë nuk mund të dal me flokë të lëshuar, sepse do bëjmë ujë. Do më thënë kështu do bëjmë ujë, imaginohet me flokë të lëshuara. Dhe do t'i kapim, po unë kam pak problem me këto flokë të hapura, se nuk më pëlqejnë shumë. Por që do ja dalim. Dhe ja t'i kap këtu në fund. Kështu. Apo t'i kap këtu lartë. Po këtu lartë se di pëse nuk arrit do të fare edhe si herë. Ti kap mirë. Që që të shofim që të përjë. Nejse, që të mundohemi ti mbajmë qikë në vënd, do vendos këtë stikun. Shu stip jelly stick për flokët, është fix për këto baby hair dhe këtë kam pas bler para shumë kohë, është e Temu hair wax stick, por që nuk është e kam përdor shumë, se unë nuk e me flokët shumë kapur, edhe plus që nuk e kam pjesë di që ta përdor, sepse në qëfëse ti e përdor këtë duhet i lash flokët pas taj, se në qëfëse për shumë qëfëse unë i kap prap ditën tjetër, okej, po në qëfëse unë duhet i mbaj shuar nuk mbahen, so kajtë është vatë, s'kemi që të bërë, do, sa johemi. Është shumë shumë vatë, mund të këshu dhe, kërë të preka i bishti, këshu të qafa, plasë. Okej, praktikisht, të një kimë bimë dhe qantën gati. Kimë bimë qantën gati. Ja, për të lërë në të lërë, që të shumë vatë. Plus që, nëjse, nuk është shumë rëndësishme, dhe jam shumë mirë. Vëtë të skin care-i. Kremin e djelit që është më rëndësishme dhe jemi okej. Dhe tash të bëjmë gati çantën që dhe i kemë punë, sa shora? E bregull, jemi në kohë. Ora është 3:30 dhe kemi akoma pak kohë. Tani do bëjmë gati çantën, do marrë këtë çantën. Sa e lezetshme që është, edhe këtë kam pas bërë pas shumë kohë është të Temu. Edhe tani, do ju të rëgoj pak që të marrë sot me vete, unë nuk marrë gjithmonë dhe një këtë gjëra. Nuk marrë po thua e se asë njërë këtë gjëra me vete. Dhe dhe të rëgë që të marrë sot. Sot kam 2 fëmijë të vegjël që janë 3 dhe 5 vjeqë. Dhe është një gjyshme keqë sot. Sepse këta janë ato 2 fëmijë që unë shkoj bashkë me një edukatore tjetër. Nga që fëmijët janë shumë hiperaktive dhe shumë e pa mundur që ti gjestosh. Që ti menagjosh të dy. Edhe pse për shumë është prindja ty me ata, por nejse. Mos të futemi me detaje këtyre gjërave. Dhe të tregoj sepse do marr një dy aktivitete, pastaj mund të nxjerrim pak edhe te parku sepse është pa mundur që ti mbash 2-3 orë aty të, si thuhet, aktiv me lojra edhe të përqendruar sepse është pa mundur. Atë si fillim do marr këtë që është këto që janë likoplasta, nëse vriten ose kështu, sepse që zakonisht të i marrë unë, sepse për indit jo gjithmoni ka njërat e tyre me vete që duhet këtë. Këtu kam edhe këtë kuletën që kam stilë lapsat në dryshëm edhe gjërat në dryshëm. Ka të gjithë stilë lapsat që marrë me vete, imbajte kjo kuleta. Atër, aktivitet që do marrë për ata është do jenë këto. Qa është kjo? Ashtë pjesë e kësaj kartonit. Unë do marrë këto fletat që janë thjesht për të ngjyrosur. Gjithësësi, dhe më thënë për të kemi me vete, edhe në gjithë të nuk duhet në gjyrat, normalisht. Do marrë gjithashtu këtë. Kjo ju pëlqenë shumë atyre dhe luajnë. Vetëm se zihen pak me njëre tjetër, por duhet luajnë.
Dhe një gjithashtu do marr edhe këtë. Edhe këtë kanë shumë qef. Kështu që le t'i kemi me vete një herë. Kjo është rëndësishme. Do të rrëmë me pun çantën dhe këtu kam beigjin. Kam beigjin dhe do t'i tregoja kjo është ajo që kam marrë tek Shane-i, është shumë e lezetshme, se kisha faktikisht ato gjën që më kishin dhënë vetëm nga puna, po ajo është shumë plastike dhe kur e fusja në çantë, është ajo përthyer dhe shumë shuja. Sa rroba ty tregoja, se në dua vitin do marrë edhe këto që janë stickers, edhe sidomos ai fëmia 5 vjeçar vdes për stickersa. Edhe mund të ri për më drejtë kosa vetëm duke marrë stickersa, të ngjitesi të krevatit, të ngjitesi të gjërat e veta dhe edhe kjo është një gjë e mirë për ta mbajtur çik në kontroll. Tani po ikim me autobusin. Pak të mendova që e gjatë, qoftë do merrja makinën, po. Para. Jo, nuk e di thjesht. Jam më qet kur ikim me autobus. Kështu që inshallah zvonohet autobusi. Edhe let's go. Sa marrë ma punë, edhe jam super e lodhur. Për në shqipa përse të buzën të atë buzën të gjeshë në gjetë një në që. Sa pa që rea. Sa më kaluja të buzën të jetë. Sa i natë. Që me bo, një në se. Dhe i kemë në shpi, edhe do më buzën. Ka më hara në sotë nërë të dhojnë në vete. Shumë keqë, oli, shumë keqë. Plokat në degjë në thënë, mirë. Që të jam si gjëroja atë stipun letemi. Dhe ja ku jemi për sëri me zëzë me figur. Unë jam këthyra nga puna, hangë gre dark. Edhe gjithë të gjërat shu është pak vonë tani. E thash që të shkruaja pak ato gjërat e punës që ndodhën sot. Sepse qëfar bëj unë? Që nuk do t'a bëj dhe nuk do t'a bëj asnjëri, është që i lë gjëra shumë bazdore dhe i lë fix për në momentin e fundit dhe ditën e fundit. Madje unë kisha për shumë dokumenta për flosuar për fëmijët që ndjek dhe për t'i dorëzuar brenda datës 30 qershor. Edhe kisha lënë gjitha për ditën e fundit dhe kam ndenjur të dielën gjithë ditën vetëm duke punuar mbi ato. Do të thënë gjithë ditën, kur po them gjithë ditën nuk po egzagjeroj, deri në darkë vonë kam ndenjur. Dhe pasaj kam qëra emailin, dhe gjithmonë ndodh kjo, sepse le gjërat shumë bazdore. Dhe gjithmonë kur kjo ndodh që vindit e fundit dhe unë stresohem, normalisht që stresohem, sepse i kam lënë gjërat në bazdore për një kohë shumë gjatë dhe du t'i bëj gjithë gjërat në to moment, edhe shumë keqë. Dhe gjithmonë them që okej, edhe shere fundit, këtë bëja dhe me provimet, dhe me tezin herën e fundit të bëra, lash për moment fundit, edhe e bëj gjithmonë dhe gjithmonë thema ok, herën tjetër nuk do ta bëj sepse arrin në këtë pikë që nervozohem normalisht edhe është e gjitha për fajin tim, për fajin askujt tjetër. Nuk e din që pëse ndodhë dhe juve dhe në që pëse keni për ditë shka për ta larguar këtë gjë në lënjës në pasdore edhe nuk e di që atë bëj, gjithmonë mendoj që duhet ta menaxhoj kohën më mirë, duhet shkruaj së farë dhe të bëj gjatë ditës e bëj, por që thjesht nuk po ja dal. Dhe gjithashtu po mendoja edhe diçka tjetër, sa që kur kam filluar palestrën, domethënë ka gati 2 javë dhe kam qenë konsistente, nuk është të shkoj për ditë, normalisht për 3-4 herë në javë. Edhe dua që ta mbaj këtë normalisht. Por dua që të ha dhe mirë dhe shëndetshëm. Edhe po mendoja që avash avash, domethënë edhe sikur ai përmirësimi jot të jetë vetëm 1% është një gjë shumë e mirë. Edhe nuk është se ne duhet ndihemi keq për shkakun, sepse ne i vëmë shumë objektiva një vetes tonë, që të arrijmë gjitha këto objektiva në një kohë të caktuar, jo. Por nëse ti nuk janë zakone që ke bërë më para, shumë e vështirë që të arrish gjitha njerëz, kështu që e mira në këtë rast është që ne vetë vendosim një objektiv fillimisht, të arrijmë këtë objektiv që do të thonë shkojmë palestrën, por pastaj mbas 3 javësh kjo mund të bëhet më konsistente dhe nuk është se është më si një objektiv, po është thjesht pjesë e rutinës time dhe nuk do e ndjej më kështu që ha se thotë duhet të ikim palestër. Dhe mbas ikim palestër me një objektiv tjetër, për shembull që zgjoj më herët. Që zgjoj më herët që do të bëhet, duhet të vë dhe një objektiv tjetër që do të flej më herët sepse ndryshe si. Unë zgjoj më herët vetëm kur duhet të ikim punë herët. Qoftë nuk duhet të ikim punë herët, nuk zgjoj më herët, zgjoj më vonë. Dhe përmendoja që duhet të bëjmë këto objektivat një nga një dhe jo gjitha njerëz, sepse më shumë na bën rëmuj në mendjen tonë se sa na ndihmon që ne t'i arrijmë.
Gjithsesi, thën kjo sepse nuk dua të flas shumë, nuk më pëlqen që thjesht flas kështu duke ndenjur. Do vazhdoj me punën që ta mbaroj këtë të sotme, të fëmijë që isha sot, duhet ta mbaroj programimin dhe ditarin ta shkruaj që sot, mos më ngeli për në fund muajit. Kështu që le të vazhdojmë punën. Edhe doja thjesht të thoja që këtu mbaron dhe videoja për sot. Unë shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer dhe të bëni një subscribe. Dim pas e ka dalë pak e çuditshme edhe fillimi i videos, sepse kjo video është pak ndryshe, le të themi, se si e nisa. Edhe kështu, që t'jemi dhe akoma dhe më konsistente dhe të videot e tjera, se javën e kaluar nuk patëm video, për shkak sepse nuk isha memorin në telefon për të filmuar. Edhe shpresoj që ta rrezjedhim dhe këtë punë akoma më shpejt. Kështu që shumë faleminderit që më ndoqët deri tani dhe shihemi në videon e radhës. Mirupafshim.